Sjelljet e njerëzve që kanë vuajtur nga mungesa e dashurisë në fëmijëri. Ka qëndrime, sjellje karakteristike që zbulojnë se disa njerëz nuk janë dashur kur kanë qenë fëmijë. Angela Oswald, psikologe, argumenton se fëmijët përveç ushqimit, veshjeve dhe strehimit kanë nevojë për diçka tjetër. Mbështetja e tyre kryesore është afektive dhe psikologjike, sepse nëse nuk ndjehen të dashur, ata do të tregojnë mangësi afektive si të rritur. Truri i fëmijës. Vitet e fëmijërisë së hershme janë një periudhë e ndryshimit të shpejtë në trurin e fëmijëve. Në këtë periudhë, lidhjet komplekse të rjetit formohen me ritme gjithnjë e më të shpejta. Formimi i neuroneve të trurit, një proces i njohur si myelination, përfundon në 80% nga mosha 4-vjeçare. Me fjalë të tjera, truri i të ardhmës së të rriturve është pothuajse tërësisht i përfunduar. Sipas shumë shkencëtarëve, nënvendia njerëzore dikton rreth 95% të sjelljes sonë. Kur bëhet ky programim i nënvendishëm në thelb nga lindja deri në 6 vjet, çfarë do të thotë kjo? Peg Strip, një psikolog nga New York, u shpjegon marrëdhëniet midis fëmijërisë së hershme dhe jetës së të rriturve. Ndërsa është e vërtet që përvoja e fëmijërisë është e ndryshme nga fëmija në fëmijë, ka ende pasoja të mëdha dhe të dokumentuara që mund të bëhen mbi efektin e përvojave të jetuara nga secili fëmijë. Ato janë esenciale për të kuptuar se si fëmijëria ka formuar personalitetin dhe sjelljen. Radio Lyra. Ja, 7 pasoja tipike që ndodhin kur një fëmijë nuk ka mbështetjen e duhur psikologjike dhe emocionale. 1. Mungesa e besimit. Zhvillimi i një ndjenje besimi në një nivel individual kërkon një mjedis të qëndrueshëm të jashtëm. Gjatë fëmijërisë është thelbësore që njerëzit rreth fëmijës të jenë të balancuar dhe të transmetojnë besim. 2. Inteligjencë e ultë emocionale. Fëmijët mësojnë të interpretojnë emocionet kryesisht nëpërmjet komunikimit të përbërë nga fjalë dhe gjeste. Që të dy luajnë një rol vendimtar për të ndihmuar fëmijën të shprehë ndjenjat e tij, të menaxhojë frikën, të kuptojë emocionet negative dhe të zhvillojë elasticitetin e pambështetjen e duhur të durimit dhe dëgjimit. Fëmija mund të mos jetë në gjendje të zhvilloj një inteligencë emocionale si një i rritur. Radio Lyro. 3. Mungesa e vetëvlerësimit. Për fat të keq, fëmija që rritë në një mjedis të pakujdesshëm kur nuk zhvilloj një ndjenjë të shëndetshme të vetëvlerësimit. Një fëmi i pa dëshiruar pëthuaj se me siguri do të ndjej një munges të vetëvlerësimit e cila shpesh rezulton në një ndjenjë të pa justifikuar të dështimit. 4. Marrëdhënie toksike. Truri i njeriut mëson kryesisht në përmjet shoqërimit dhe njohjes e modelit. Ata që jetojnë në mjedise toksike, dhe më thënë në mjedise të paqetësi, do të priren që kur të rritën të kërkojnë të njëjtën model social dhe të marrëdhënieve. 5. Sigurimi i përhershëm. Çdo ekspert i shëndetit mendor do të pajtohet që një mjedis pozitiv jashtë shtëpis ndihmon të paktën deri në një farë e mase, të neutralizoj negativitetin që gjendet brenda shtëpisë. Por këtu lind pyetja spontane. Nëse një fëmijë nuk gjen mbështetje të brenda shtëpisë së tij, si do të besoj dikush jashtë saj? 6. Depresion dhe ankth. Jo çuditërisht, fëmijët e padëshiruar shpesh përballen me probleme të këtij lloji. Depresioni dhe ankthi janë dy problemet më të zakonshme të shëndetit mendor në botë dhe shanset e një fëmije në zhvillim rriten ndjeshëm kur ai ka një të kaluar me mungesë dashurie. 7. Ndjeshmëri e lartë.
Të gjithë kemi dëgjuar fjalën e mos i trego gjërat personale, por kjo është gjendja e atyre që janë rritur në një mjedis të ftoftë dhe të vështirë dhe si të rritur ndonjëherë vuajnë çdo situatë ose epizod në të cilën ndjeshmëria individuale testohet fort. Gjithkush ka mënyrën e vetë për të treguar dashuri për fëmijët, por është dashuria pavarësisht nga metoda që hedhë themelin për pjesën tjetër të jetës së tyre. Radio Lyra.